Përshëndetje të nderuara zonja dhe zotëri. Mirë se vini në edicionin më të ri të emisionit të shëndetësisë Bisedë me mjekun tuaj. Do flasim sonte për një temë e cila besoj që është shumë e nevojshme që diskutohet, sepse ka të bëjë me diabetin ose në popullat një ndryshe si sëmundja e sheqerit. Pra, çfarë sëmundje është diabeti, si e klasifikojmë atë, çfarë kujdesi duhet të kemi te këto pacient, a mund ta parandalojmë dhe do të ndalemi te ajo që është më e rëndësishmja? Çfarë regjimi duhet të kemi higjieno dietetik, le të themi, për të menaxhuar dhe për të mbajtur në kontroll këtë sëmundje. Për të folur për një temë të tillë, ne kemi nderin dhe privilegjin që të na nderoj me prezencën e saj në emisionin ton, specializante e endokrinologjisë Rezarta Elezi. Përshëndetje doktoresh dhe mirë se na erdhe. Përshëndetje Ariana, faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit për kontributin që jepni në adresë të shëndetit të qytetarëve tanë. Fillimisht të bëjmë një rezume të shkurtër se çfarë paraqet sëmundja e diabetit dhe me çfarë simptome manifestohet. Atëherë sëmundja e diabetit ose ajo që njihet siç the edhe në kulturën e përditshme si sëmundja e sheqerit, është një sëmundje e cila është shumë prevalente në shekullin 21, është një sëmundje e cila ka filluar shumë të shpeshtohet, prandaj edhe kemi dhënë aq shumë vëmendje, edhe ka të bëje kryesisht me çrregullimin e metabolizmit të sheqerit ose atë që e njohim në gjuhën shkencore si glukoza, domethënë si një fjalë të cilën edhe ka filluar edhe që ta hedhim andej këndej që të njihet popullata me këtë fjalë. Domethënë ka të bëje me çrregullimin e përpunimit të kësaj materie e cila është ushqyese dhe e cila realisht në një sasi të konsiderueshme është shumë e rëndësishme dhe e vyeshme për organizmin, edhe siç e njohim është edhe ushqimi primar ose kryesor për trurin, mirë po është edhe shumë i rëndësishëm edhe për të gjitha funksionet tjera vitale për t'i kryer, do të thonë, për gjatë përditshmërisë, mirë po sasia e shtuar e së cilës ose keq përpunimi i së cilës na jep atë që ne e njohim si sëmundje e diabetit. Po. Në fakt, simptomet e para me cilët mund të ballafaqohemi nëse jemi të diagnostikuar me këtë sëmundje? Do të thënë kur diagnostifikohemi me diabetin për shkak sepse kjo funksionon si një materie e cila e rrit ato që themi si osmolalitetin e vëllimit të gjakut, atëherë do të thënë kemi si një le të themi lëng të shtuar në organizëm ose e kemi të shtuar viskozitetin e gjakut, prandaj jemi më të etur, do të thënë kemi nevojë që më shumë të pim ujë, ato që quajmë si poliuri, pastaj kemi dhe me thënë më shumë nevoj që të konsumojmë ushqim, që quhet si polifagimi, po gjithashtu edhe më shumë, dhe me thënë, urinim, ose nevoj më shumë për urinim, dhe me disa raste, ose shtim të peshës, që është në stadin e fillim të diabetit, pas të më tutje është edhe dopsimi, ose zvoglimi i peshës, djersitje, lodhje, pas të çrregullime në përpunimin e informatave, atë që njohët si fatik, që i themi të me thonë një lodhje përgjithshme, depresioni, të me thonë një disponimi cili është i ullur dhe kështu me radhë, mirë për kryesisht është e rritja e shtimit të ujit, të me thonë etja edhe nevoja për të ngrënë më shumë. Në fakt, kemi folur për atë se çfarë paraqet diabeti, por se si mund të klasifikohet, sa lloje të diabetit dallojmë dhe le të themi cili është më vështirë i menaxhueshëm. Shumë pyetje e mirë, do të thonë kemi dy lloje të diabetit, ato që e njohim si diabeti tip 1 dhe diabeti tip 2, edhe ky klasifikim është bërë varësisht prej mënyrës se si funksionon fiziologjia e përpunimit të glukozës, do të thonë përpunimi i glukozës ka nevojë për dy hormone, që janë insulina dhe glukagoni, këto janë dy hormone të cilat prodhohen prej pankreasit, prej ishujve të Langenhansit, të cilët i kemi të njohura në bishtin e pankreasit, dhe aty do të thonë prodhohet insulina i bën qelizat të organizmit më senzitive për ta marrë ose për ta përthithur glukozën që ta arrin funksionin e tyre, sepse siç e përmendëm glukoza është edhe burimi parsor i energjisë. Kështu që diabeti tip 1 është ai i cili të cilin e asocioj më shumë me fëmijët, sepse paraqitet në një moshë më të hershme, edhe ka të bëjë me mungesën absolute ose gatis e absolute të insulinës dhe ka të bëjë me dëmtimin autonom ose domethënë nga vet autoantitrupthat, që ndryshe e emërtojmë si sëmundje autoimune, të ishujve të pankreasit, do me thonë nga ku prodhohet insulina. Prandaj paraqitet në një moshë shumë të hershme edhe ka një diagnostifikim më të vështirë, le të themi sepse është të vështirë edhe për prindit kuptohet, edhe ka një menaxhim afatgjatë me trajtimin e insulinës. Nga ana tjetër, ajo që e njohim më shumë në kulturën e përditshme dhe e cila është më e shpesh, është pikërisht diabeti tip 2, edhe kjo ka të bëje me rezistencën insulinike, zakonisht lidhet edhe me obezitetin, edhe është një sëmundje gjenetike dhe ndryshe me emrin si diabetus mellitus.
Dhe kjo e tipi 2, do me thonë, është më e shpesh edhe ka të bëjë me sasinë ushqimit e cila konsumohet dhe me obezitetin. Është ajo që e njofi më shumë, do me thonë, në përditshmëri. Në fakt, doktoresh, është edhe një lloj tjetër i diabetit, për cilin kemi folur sigurisht edhe në emisionet e kaluara, që manifestohet te gratë shtatzana, pa. Ose diabeti gestacional. Mund na flesni pak më shumë se si mund të vi deri në paraqitjen e këtij diabeti? Po, po, është domethënë një lloj paraqitjes së cilën sa më shumë më shpesh domethënë jemi duke diagnostifikuar në klinikën e përditshme, është një lloj diabetit i cili lidhet me paraqitjen e shtatzani, zakonisht nga java e 12 deri në javën e 24 kur edhe bëjnë diagnostifikimin, ka të bëjë domethënë me rritjen e glukozës ose me rritjen e nivelit të sheqerit në gjak, dhe kjo ndodh për shkak të ndryshimeve hormonale që vijnë së bashku me shtatzanin, mirëpo zakonisht te gratë të cilat janë të predispozuara për diabet ose gratë të cilat janë të diagnostifikuara me sindromin e të ovareve policistike ose PCOS sindroma. Dhe kjo gjendje për shkak të rritjes së asaj që quajmë si rezistencë insulinike dhe për shkak të kërkesave të shtuar për glukozë, domethënë nga organizmi, dhe kërkesave të shtuara për insulin nga vetë fryti dhe nga hormonet të cilat prodhohen nga placenta, vjen deri tek paraqitja e asaj që quhet si diabet gestacional, që është një gjendje shumë serioze, prandaj bëhen depistime, domethënë i kontrollojmë gratë që nga java 24 grashtat zëna, që nga java 24 për nivelin e glukozës në gjak, mirëpo gjithashtu edhe për nivelin e hemoglobinës o glukolizuar, atë që quajmë si HbA1c, për të parë qoftë se është rritur ose jo, dhe pastaj fillojna me trajtimin adekuat. Cilat janë faktorët që mund të bien deri në paraqitjen e diabetit, qofshin ato faktorë të jashtëm apo faktorë të brendshëm? Të me thënë, diabeti lidhet direkt me sasinë e ushqimit të cilën e konsumojmë, mirë po kuptohet se duhet ketë një predispozicion genetik për paraqitjen e të njëjtës, edhe luan rol edhe obeziteti. Me që se thash, do me thënë, është një loj hormonale, ndërmjet insulinës, glukozës dhe glukagonit, atër duhet dhije se sa më shumë pesh trupore, aq më shumë shtohet indi adipos ose indi sublëkuror. Dhe sa më shumë që të shtohet ky ind, atër sa më shumë kemi qeliza të cilat i quajmë ne si adipocite, dhe këto qeliza krijojnë një të ashtu quajtur rezistencë insulinike, do me thënë nuk e pranojnë më insulinan, edhe nuk e pranojnë glukozën e cila qarkullon për në gjak. Kështu që ajo glukoza e cila nuk pranohet, do me thënë nuk hyn në qeliza, kjo glukozë qarkullon në gjak, pastaj deponohet në arterjet e vogla, si dhe në nervat periferike dhe i shkakton komplikimet e diabetit e cilat janë shumë të rezikshme dhe mund të jenë edhe vdekje prurëse. Do me thënë, nga faktoret e jashtëm do të përmendim sasia ushqimit e cila konsumohet, sidomos ajo që është e pasur me karbohidrate dhe me sheqerna, ndërsa nga faktorët e mbrenqëm do të ishte kryesisht predisponimi ndaj sëmundjeve, të me thonë, autoimune, ndaj diabetit, historia pozitive familjare për diabet, edhe gjithashtu tendenca për obezitet dhe tendenca për sëmundjen ovariale policistike. Po, të flasim pak edhe për diagnostifikimin e diabetit. Për mes cilave metoda ose ekzaminimeve arrim që të diagnostikojmë nëse kemi të bëjmë me një sëmundje si që është diabeti apo jo? Dhe me thënë, zakonisht kjo diagnostifikim është laboratorik, në qoftë se vjen pacienti edhe tregon për që kosë fundit është më i uritur, ose ka rënë në pesh, ose ka nevoj që të hajë më shumë, ose të pi më shumë uja, të rebënja një e kontrolojnë na sheqerin esëll, ose ndryshet dhe me thënë sheqeri cili meret dikun 8 orë pas në bark të uritur, dhe me thënë në uri, edhe i vrena cilat janë vlerat e fasting, dhe me thënë glukozës që quhet ndryshe, dhe në qoftë se këto janë mbi 5.4 ose mbi 5.6, atër ne diagnostifikojnë me diabet, mirë po njëkosisht për qenë edhe më të sigur të kontrolojnë edhe hemoglobinën e glukolizuar, kjo do të thotë sasia e glukozës e cila lidhet për hemoglobinën që është pjesë e eritrocitëve, dhe në qoftë se kjo është e rritur dikun mbi 5.6, atër kemi të drejtë që të diagnostifikojnë pacientin me diabet, edhe fillimisht do me thënë japim këshilla për ndryshimin e jetës, do me thënë stilit e jetës, dhe më pastaj në qoftë se është nevojshme edhe trajtim terapeutik, do me thënë me varna. Pikërisht këtu kisha edhe pyetjen e radhës, si trajtohet diabeti nga ana e profesionistëve? Më shumë ka rëndësi, do me thënë, duhet të theksuar dhe nuk duhet të mbivlerësuar rëndësia e ndryshimit të stilit të jetës, sidomos do me thënë një aktivitet fizik, ecja nga 20 deri 30 minuta mund të bëjë çudira për diabetin, mund të zbres glikemin e
esëll që themi ne, domethënë që nga 6 deri në 4 milimol, në qoftë se ecim vetëm 30 minuta në ditë, kuptohet domethënë aktiviteti fizik, kontrollimi i porcioneve, të më sa më pak karbohidrate, më shumë t'japim theks proteinave, edhe yndyrnave, mirëpo edhe radhitja e ngrënjes së ushqimit luan shumë rol në sasinë e glukozës, edhe ti me njanojmë ato që quajmë si glycemic spike, domethënë ajo ku rritet glukoza për një kohë shumë të shkurtë. Dhe të njëjta domethënë luan rol edhe menaxhimi i stresit, me që stresin e lidhim me një hormon të stresit që quajmë si kortizoli, i cili prodhohet nga gjendra mbivëshkore, që ka tendencë të rrit sasinë e glukozës. Kështu domethënë këto tre gjëra e kemi parsore. Pastaj e dyta është fillimi me barna, domethënë ka një gamë të madhe të barnave të cilat ekzistojnë kohës së fundit për menaxhimin e diabetit. Metforminën e kemi më shumë të njohur në praktikën e përditshme, mirëpo edhe të tjera varësisht sipas nevojave të pacientit. Po, domethënë ekzistojnë disa lloje të trajtimit të diabetit, përveç atij që përmendet më herët. Po, domethënë është trajtimi me barna në këtë formë, të cilat janë barnat orale që themi ne merren në formë të hapave, ose mund të jenë trajtimi me insulin. Domethënë, te diabeti tip 1, trajtimi është çdo herë me insulin, sepse siç e përmendëm, domethënë ka të bëjë me shkatrimin e qelizave të cilat e prodhojnë insulina, kështu që është shumë e nevojshme që të merret insulina nga jashtë. Ndërsa ke diabeti tip 2, domethënë mund të kalojna edhe me barna, edhe me rregullimin e stilit të jetës, mirëpo në qoftë se nuk menaxhohet dot, atëherë fatmirësisht kohës së fundit kemi barna shumë të suksesshme që quajmë si GLP-1, të cilat e rregullojnë Ozempic, do shtë e keni të dëgjuar në kulturën e përditshme, këto e rregullojnë edhe nivelin e glukozës në gjak, mirë po gjithashtu e rregullojnë edhe sasinë e masës adipoze, duke e menaxhuar apetitin, dhe në qoftë se edhe këto na dështojnë, atëherë më në fund shkojmë me insulinën. Shpesh është dëgjuar në, siç përmendet ju, në kulturën e përditshme që menaxhimi ose kontrollimi i diabetit është në dorën e njeriu. Ju përmendet pak më herët dhe faktorët e jashtëm të cilët ndikojnë. A është realisht në dorën e njeriu të menaxhimi i diabetit? Absolutisht, 100% është në dorën e njeriu, vetëm don përkushtim, duhet domethënë të don disiplinë, do të domethënë të kujdesesh për veten, të lësh një hapësirë për veten që të mundesh të bësh aktivitetin fizik të duhur të përditshëm, të rregullosh porcionet të cilat me të cilat do të ushqehesh gjatë ditës, radhitjen e ngrënjes së ushqimit, domethënë një herë hahen proteinat, yndyrnat, më në fund karbohidratet, porcionet të jenë të rregulluara dhe në këtë formë edhe kuptohet menaxhimi i stresit, që është pak më koklavitur edhe pjesa më e vështirë për menaxhim, më mirë po nëse arrihet edhe kjo, ka shumë mundësi që të kesh diabet në të ta menaxhosh pa barna. Në fakt, përmendëm që rol të rëndësishëm ka edhe regjimi dietetik. Përveç endokrinologut apo profesionistit që merret me këtë sëmundje, do me thënë rol të rëndësishëm ka edhe dietologu, besoj, ose nutricionisti. Po, sigurisht. Nutricionisti, me që se do me thënë endokrinologu, ne merrim edhe me patologjit të tjera për gjatë ditës, edhe si që dim në sistemin të shëndetësor ka shumë hapsirë të kufizuar për informata dhe për ndarje të informatave me pacientin edhe për kushtimi i kohës të cilin realisht e kërkon pacienti cili po balafaqohet me diabetin, atë rektun në kryen shumë rol të rëndësishëm nutricionistët edhe të cilët japin domethënë informatën e duhur mbi vlerat kalorike të ushqimit, edhe gjithashtu sa për një informatë përgjithshme se çfarë është karbohidrati, çfarë janë yndyrnat, çfarë janë proteinat, edhe si mundën ato të konsumohen gjatë ditës, edhe si të rregullohen porcionet në atë mënyrë që të menaxhohet diabeti. E përmendët menaxhimin e diabetit, a kemi mundësi që të shërohemi le të themi nga diabeti apo gjatë gjithë kohës duhet të kemi kujdes në kontrollimin dhe menaxhimin e tij? Kjo është shumë pyetje rëndësishme, edhe kjo është pyetje të cilën zakonisht edhe bëhet nëpër konferencat ku e mbajmë zakonisht për diabetin ose në konferencat endokrinologjike. Tani nga ana etike, domethënë mund të themi se menaxhimi i suksesshëm është edhe shërim, sepse duhet ta dimë se çfarë është definicioni i shërimit. Domethënë shërimi nuk është vetëm mungesa, edhe ky është definicioni edhe sipas OBSH-s, Organizatës Botënore Shëndetësore, nuk është vetëm mungesa e sëmundjes, mirë po gjithashtu edhe menaxhimi i të njëjtës. Domethënë nëse një pacient ose një person do të jetë i predispozuar për diabet, ai herdo kurdo në jetë do e fitojë atë, vetëm duhet një trigger faktor, qoftë ajo obeziteti, qoftë ajo stresi. Edhe në momentin që do fitoj të njëjtën, nuk duhet të humb shpresën se gjithçka ka përfunduar, mirë po me disiplinë, me përkushtim, me menaxhim, domethënë të faktoreve të jashtme të cilët i përmendëm, ne mund të themi ose mund ta konsiderojmë personin e tillë edhe të shëruar nëse menaxhimi është i suksesshëm.
Por përpara se të diagnostikohemi me diabet, a kemi mundësi që ta prevenojmë ose ta parandalojmë këtë lloj sëmundje? Po, pa tjetër, dhe me thënë, shumica, si shtash është dhe me thënë shumë sëmundje, shpeshu që shumica e personave me cilën i flasim nga shoqëria dhe nga antarët e familjes, kanë dikë më të moshuar ose më të shtyrë në mosh në familje të cilët janë me vuajnë nga diabeti ose janë me diabet, duke pasur për asysh të faktor, atër ideja se ne mund të fitojmë diabetin me kalimin e kohës është shumë, dhe me thënë, probabiliteti është shumë i lartë. Kështu që duhet fillohet me kujdesje ose për me vetë kujdesje që në moshë shumë të hershme, asë të mos me kontrolën e porcioneve, me kontrolën e sasisë ushqimit edhe natyres së ushqimit me të cilet ushqimit, dhe me thënë, shtë dojri preferojna më shumë perimet e freskëta, pemët, proteinat, mishi i pulës ose mishi i peshkut, edhe aktiviteti fizik, si dhe gjithashtu edhe mësimi i menaxhimit të stresit, të gjitha këto mund të prevenojnë që në të ardhmen e afërt ose në të largë dhe gëtë që të në paraqitet diabeti. Sa ka lidhshmëri sëmundja e diabetit me sëmundjet e sistemeve të tjera, për shembull sistemit kardiovaskular ose të zemrës dhe enëve të gjakut? 100%. Në më thonë, diabeti është një sëmundje multisistemike, e cila fillon si një çrregullim i metabolizimit glukozës ose sheqerit, mirë po sasia e lartë e sheqerit në gjak, në më thonë, e cila qarkullon, të cilën zakonisht ne diagnostifikojmë në formë laboratorike, bën problemi të enët e gjakut edhe të nervat periferik. Në më thonë, kjo glukozë e cila qarkullon në këtë formë të lirë në gjak, zakonisht dëponohet në nervat periferike edhe në arterjet e vogla, edhe bën atë që ndryshe njofim si dëmtime mikrovaskulare, ju themi. Këto dëmtime mikrovaskulare përshpejtojnë procesin e aterosklerozës, cili është një proces me deponimin e yndyrnave ose lipideve në shtresën e mbrëmshme të enëve të gjakut, e cila direkt do të thonë na jep neve dëmtime të tipit të infarteve ose shton mundësin për insulte cerebrale. Dëmtime shumë të mëdha ka dhe në nervat periferik të gjymtyrëve të poshtme, me që deponimet në enët e gjakut të cilat i vaskularizojnë ose i mundësojnë perfuzionin e enëve periferike, dhe me thënë të gjakut, në që ndryshë e gjojmë si vasa nervorum, edhe aty mund të deponohet glukoza, e inhibon, dhe me thënë, sensitivitetin e gjymtyrëve periferike, me që rast pacientët nuk ndjejnë dhimbje. Edhe në momente që ata nuk ndjejnë dhimbje, ose nuk kanë ndjesi në ekstremitetet e poshtme, është shumë më i predispozuar ajo pjesë për infekcione, kështu që ne shohim shpesh edhe pacientat me diabet të cilat nuk janë të kontrolluar që kanë edhe amputacione të këmbëve, qoftë të shputës ose qoftë edhe deri tek gjuri të njërës këmbë ose bilaterale, dhe problem tjetër, do me thonë, përveç këtyre, bën edhe problemin tek veshkët, duke e krijuar atë që e quajmë si suficienca kronike e veshkëve, dhe për të mbijetin, do me thonë, mekanizëm e deponimin e sheqernit në enët e gjakut, të si që dim, veshka, do me thonë, është një lëmsh i enëve të gjakut, sepse bën filtrimin e saj, dhe kështu që vjen deri tek me kalimin e kohës edhe deri tek dializa, do me thënë i nështrohet pacientave filtrimit të jashtëm të gjakut që ndryshe njofim dhe si dializ. Ilustrim mjaft i bukur i rëndësisë që ka diabeti edhe me sistemet e tjera të organizmit. Ekziston një lloj, le të themi, paragjykimi, ose ndoshta e kemi lexuar vetëm edhe në përshkrime, që shumica e pacientëve që diagnostikohen me diabet, një shenjë të hershme e vërejnë që pas ngrënjes ushqimit ka një lloj plogështie, sikur ju flihet më shumë edhe sikur janë të molisur. Tani pa dashur domethënë të shkaktoj frikë tek qytetarët, po megjithatë mund të jetë edhe diagnozë diferenciale. Do të thotë kjo një shenjë që duhet të marrin masa më herët. Sa mban kjo si teori? Realisht është shumë e saktë, dhe kjo ndodhën pikërisht për shkak të rritjes e insulinës, edhe insulina e cila rritet, nëse rezistenca insulinike me të cilën kombinohet diabeti, jep këto simptomatologjia të plëkshtis, ato që thash edhe rënje e disponimit, brain fog i themi, dhe me thënë kur nuk mendon qartë, edhe në qoftë se ndjenë simptomat e tila, sepse shpesh na vineve pacientat në klinike në përdiqme me këtë loj të lodhjes, në lodhje përgjithshme e përshkruajnë, mirë po diabeti absolutisht se hynë si diagnoz diferenciale të kjo loj lodhjes, duke mos anashkalu këtu edhe sëmundjat të tjera potenciale endokrinologike, si për shembol hipotiroidizmi, ose pastaj hynë edhe tek pjesa neurologike, kështu me radirit ta shofim se nga vjen, do me thonë, burimi kse nga lodhjes, mirë po absolutisht se diabeti mund tjetë roli kësaj edhe pikërisht insulina luan këtë rol në dhënjen e lodhjes e tilë, edhe sidomos në qëftë se asocohet pas ushqimit.
Në fakt, qëllimi i vetë emisioneve tona është që të parandalojmë, apo theksin e veçantë të vendosim që të parandalojmë sëmundjet, por a mund të jetë, nëse nuk menaxhohet siç duhet, diabeti, a mund të jetë kërcënuese për jetën? Absolutisht, 100%, 100% dhe me thonë diabeti cili nuk është i menaxhuar, një diabeti cili progredon në një formë shumë të shpejt, kjo ndodhë në zakonisht me pacientët dhe cilët janë shumë obes, dhe cilët janë të predispozuar stresave të larta, ose kanë do me thonë edhe komorbiditet, ose bashkë sëmundje tjetër, për shumë dhe një sëmundje psikiatrike, cilë është e pa menaxhuar, absolutisht dhe me thonë nivellet e larta dhe dëpunimet e shpejta bën dëmtimin e syrit, sepse dhe këtu dhe me thonë dëpunohet në retinën ose që është nervi në pjesën e mbrapmit të syrit, që shkakton verbëri, shkakton dhe me thonë insuficientët kronike të veshkve që përmenda se me dializ, amputacionet të cilat për shkak të infekcioneve mund të qojnë në shok septik, e cila lidhet dhe me thonë me bakterie min ose me prezencën e bakteries në gjak, që është një gjendje jetë kërcnuese, pastaj ato që quajmë si koma diabetike, kjo ndodhë në qoftë se rritet glukoza për një ko shumë të shkurt, pastaj edhe asociacioni ose lidhja me infartin e zemrës, do të thënë mishemin kardiake, përshpejtimi aterosklerozës dhe insultet e trurit, diabeti absolutisht është e sëmundje vdekjeprurse dhe kërkon një qasje shumë serioze, qoftë nga mjekësia primare dhe me thënë atë që quajmë preventive, nga jo sekundare dhe kuptohet nga jo terciare. Me qenë se gjatë gjithë kohës kemi folur për diabetin edhe për prevenimin, do me thënë se si ta parandalojmë, por cila do të ishte porosia juaj për të gjithë qytetarët? Me që është një sëmundje kaq e shpesh, me të cilën përballemi dhe jam e sigurt se gjithë nga ju janë përballur në një periudhë ose tjetrën, të qasemi seriozisht nutricionit ton, do të thënë se si ushqehemi dhe sa ushqehemi dhe të përkushtohemi aktivitetit fizik, dhe t'i bëjmë kontrollat e rregullta të mjeku. Do të thënë, është rëndësishme të paktën një herë në vit ose 6 muaj tek moshat më të shtyera të bëhen depistimet, të bëhen kontrollat, të mos anashkalojmë dhe të lëmë deri në momentin e fundit ose kur është paraqitur më sëmundja, dhe në qoftë se diagnostifikohemi, nuk është dënim e vdekje, gjithsesi ne mundemi ta menaxhojmë edhe të kemi një jetë shumë kualitative, mirëpo gjithçka do mvaret nga vetë disiplina dhe nga vetë përkushtimi. Pikërisht atë që e thamë edhe më herët, që është në dorën e njerëzit, por që duhet një kontrollim dhe menaxhim i mirë i diabetit. Doktoresh, ishte faktikisht një ndër temat të cilat dhe e shijova shumë për shkak të informacioneve kaq profesionale të cilat ju na i dhatë. Unë të falenderoj përzemërsisht që sërish ndave kohë për të qenë pjesë e misionit tonë. Ariana, të faleminderit shumë, është gjithmonë kënaqësi të jem këtu me ty edhe të ndajmë këto tema të cilat me që jemi të dyja të fushës shpesh dëgjojmë edhe me të cilat përballemi. Uroj që, domethënë, popullata të përfitojë diçka nga ky emision. Sigurisht që po, faleminderit dhe një shumë. Faleminderit juve. Të nderuar shikues, pra ishte edhe ky emisioni i shëndetësisë për këtë javë. Kemi folur për sëmundjen e diabetit, që ndryshe njihet në popullatë edhe si sëmundja e sheqerit, me të cilën kemi kuptuar më shumë se cilat janë simptomet, si diagnostifikohet përmes metodave diagnostikuese dhe më e rëndësishme si trajtohet apo si menaxhohet. Unë besoj që porositë dhe këshillat e profesionistëve të ftuar në emisionin tonë do i keni parasysh për të pasur një jetesë më cilësore dhe më të shëndetshme. Ju falenderoj për vëmendjen tuaj dhe bashkë do të shihemi javën e ardhshme. Mbeqni me shumë shëndet. Mirupafshim.